Themi në transmetim të drejtë për drejtë, sezoni artistik zyrtarisht ka filluar, kështu në teatrin e Metropolit këtë javë dhe fundjavën, do të mund të ndjekim veprën Marmela Dovë, që është një fragment i shkëputur nga krye vepra Krim dhe ndëshkimi Fjodor Dostojevskit, i dramatizuar dhe përshtatur në skenë nga regjizori Gino Musolari në kuadrë të edicionit të tretë të festivalit Hapat, financuar nga fondi teatrit për të rinj. Shfaqja në vizon kryqëzimin e jetëve të Raskolnikovit me Marmela Dovin, të dy personalisht të Dostojevskit, për të cilët do të flasim më gjersisht e kësa mirë presë në studio, regjizorin Gino Musolari, faleminderit që përmendët ftesën, gjithashtu edhe aktorin kryesor në rolin e shfaqjes, Marius Drami, faleminderit që jeni këtu. E nisë me ju? Sa e vështirë ishte të vinit në skenë këtë vepër dhe aq më tepër ta fragmentarizoni tek Marmela Dovë? Po, kjo është një pyetje shumë e mirë vërtet, sepse duhet kuptuar gjeneza se ku fillon dëshira gjëja. Pasioni ka qenë shumë i hershëm, qasja me Dostojevskin ka qenë që në, si më thënë, post-adoleshens, në fillim të maturisë, maturimi tim. E kam lexuar komplet novelën dhe duke qenë se isha futur artit, kam pasur gjithmonë dëshirën që të vë diçka në skenë ose të luaj diçka si aktor nga ky autor. Duke qenë se isha i përzgjedhur si njëri prej 10-11 fituesve të festivalit financuar nga Ministria e Kulturës, Ekonomisë dhe Inovacionit, i cili është fondi i teatrit për të rinj, mendova që është momenti për t'u shfrytzuar, për të vënë diçka nga Dostojevski. Sfida ka qenë shumë interesante, por ka pas, si thuash, atë dashurinë brenda, atë dashurinë e hershme që ka qenë çelësi për ta zbërthyer komplet procesin e punës, qoftë në analizën me aktorët, qoftë konceptin regjizorial, qoftë mizansenimin, ndriçimin, deri ke detajet më të imta të shfaqjes. Si e zgjodhët Mariusi në rolin e Marmela Dovit? Atëhere, është viti i tretë që bëhet ky lloj festivali për të rinjt, edhe në të treja vitet ka ardhur duke u përmirësuar, si më thënë, proceset që ke... Teknologjia punës. Pra, ka ardhur duke u përmirësuar, si vjet dorëzuan platformat, pra regjizorët e rinjt të cilët aplikuan, pastaj pati një fazë filtruese që mbetëm numri i fituesve, dhe në momentin që ti fiton, je i detyruar që të hapësh audicion për shfaqjen dhe konceptin tënd regjizorial. Kryet audicioni, kontaktohen personat që aktorët që ti mendon që do ta kryejnë këtë punë, vazhdon puna. E drejtë. Si e skicuat Marmela Dovin? Domethënë si e zhvendosët nga një vepër kaq e madhe? Dhe ka që pëlqyeshme jo vetëm nga ju, por besoj çdo kush që i ka rënë në dorë ajo vepër është befasuar nga mënyra se si është shkruar. Por sa e vështirë është të shkëpusësh një karakter të tij dhe ta vesh në jetë? Për të qenë sinqert, personazhet si Marmeladov janë të gjithkohshëm. Pra kanë ekzistuar, ekzistojnë dhe për fat keq edhe do të ekzistojnë. Them për fat keq, duke marrë parasysh Dramën e personazhit. Unë, duke u bazuar që është i gjithkohshëm, jam përpjekur që në skenografi të jap element jo vetëm të asaj kohe, po diku ta bëj ëndër, diku ta bëj pak kohë, diku të luaj me kontrastet forta të ngjyrave të skenografisë, diku të ndriçoj një afresk me një dritë që e bën të duket surreale, të luaj me dritje, me siluetat, pra ka qenë shumë e bukur sepse thelbi ka qenë klasik, po mbi këtë klasikën ti mund ndërtosh moderne dhe si të thuar, domethënë, drama e njerëzve nuk është se i humbet koha. Njerëzit edhe sot kanë dramat që kanë pasur shekuj më përpara, kështu që prandaj është aktuale shumë. Atë pyetja tjetër është, ka pasur momente që si aktor ke dashur të hysh në skenë, ta nxjerrësh Mariusin dhe ta bësh vetë pjesën tjetër? Ndoshta nuk do përdorja fjalën të nxjerrësh, po më ka ardhur që t'i them gjatë provave për shembull që mund ta provoj unë sot, më kupton, thjesht për, por këtë do ta them, ja u them juve dhe mos ja thoni Mariusit, kur ky ikte pas provave, provoja në një gjë vetë, po të di vetëm unë. Marius, me qenë se Gino nuk më tha gjë, a e dini që është tentuar disa herë t'ju zonë, si e gjendi vete në hapat e një njeriu dramatik, por edhe me vese? Probleme madhë shumë.
gjithë autorët klasik për fat të mirë, çdo lloj personazhi, sado dytësor apo tretësor të duket, për të vënë në funksion të qëllimit që autori ka shkruar, dhe një si Dostojevski i bën të plot. Nuk lë gjëra mangut, nuk lë pikë pyetje për ta kuptuar. Nuk ka qenë halli për ta kuptuar Marmeladovin. Ka qenë halli për të bërë njësh me hallet e tij. Gjino e përmendi pak, po përpiqem ta them me fjalë më të thjeshta, nuk është se këto problemet tona ndryshojnë me problemet e para 1000 vjetëve. Pra është natyra jonë që ka pas atëherë, smundje ka pas dhe tani. Morti ra në 1300-ën, Great Plague. Murtaj. Pandemia ra tani. Këto probleme janë. Thjesht riciklohen, evoluojnë nga mënyra teknologjike e gjës dhe hallet e njerëzve janë po njësoj. Vese kanë pas në atë kohë, vese kanë në këtë kohë. Është krejtë natyrshme. Çështja është ta vësh gishtin pikërisht tek ai hall, tek ai ves, tek ai problem që autori ka dash të nënvizoj. Krimi ndëshkim është një pjatë jashtëzakonisht shumë e madhe, një tavolinë jashtëzakonisht shumë e madhe. Marmeladovi është një nga asortimentet në këtë banket kaq të madh, që po t'ja heqësh kësaj tavolinës, nuk shijon e gjithë tavolina. Është i gjella pa krytë. Ai ka një dramë të vetëm prej vesit, prej pafuqisë mendore për t'i dalë zot vetes edhe familjes, kërkoj t'i gjesh prejtë se nuk dua të zbuloj shumë. Jo, se t'isha ashtu do pyesja për sinopsin, po e lej jashtë. Ka filluar të ndodh një gjë, të paktën me këtë gjeneratën e re. Ju thon shpesh se këta përdorin dhe shumë terma anglisht, mirë bën, po burrëro, man up, rritu. Rritu, dakord, burrëro, po edhe ai burrë ka nevojë të shprehet diku, të ti thon një fjalë të ngrohtë, ta marrin për dorë. Dhe këto janë ato problemet që kanë qenë dhe në atë kohë, janë edhe në këtë kohë. Shpreheshin me fjalë të tjera, shprehen me këto termat neologjizma të re që gjejnë gjenerata re dhe ne nuk i shohim për ditë në rrugë, i kemi komshinj, i kemi njerëzit tanë dhe nuk e dim se ç'po kalojnë dhe deri kur fatkesisht ju lexojmë letrat në shtyllë. E vërtet është. Plaga e sot me thonë psikologët... Më falë, doja të thë edhe një gjë, njësur nga eventet e fundit në për Shqipëri, këto vrasjet e ditëve të fundit, nuk e di si quhet termi këto. Kur një shoqëri ka probleme të mëdha sociale, e thënë me troç, kur një shoqëri ka filluar të kalbet, kriminaliteti në familje është gjithmonë në rritje. Kjo është statistikisht e provueshme në të gjithë qytet shtetet e lene, në të gjithë historinë, vërgishtin, dhe kur një shoqëri ka filluar të kalbet, krimi në familje ka filluar të rritet, për fat të keqë. Dhe që shoqëria të kalbët, çdo gjë fillon nga individi, por të marrësh një vepër të madhe, një gosti, një tryezë të mbushur për plot, të shkëpusësh prej aty vetëm një frut dhe mos ta shoqërosh me një ëmbëlsirë. Ktu dua të them Marmeladov para Skolnikov. Jo. Si vjen? Jo, nuk është para Skolnikov. Është. Atëherë për ta qartësuar pak këtë pjesën edhe për publikun, se është vërtet një pikë shumë e mirë që u ndalët. Novela ka diku ke 508 faqe, për qenë i sakt. Momenti i skenuar prej meje është 1/3 e novelës. Pra, është domosdoshmërisht. Është. Shfaqja fillon me Raskolnikov dhe mbyllet me Raskolnikov. Dhe shija që të lë shfaqja në fund është to be continued. Pra, janë të përfshirë personazhet kryesor. Midis drejtzave të segmentit ndodh Marmeladov. Por, personazhi kryesor i novelës Romanovich, Rodia Romanovich Raskolnikov, është hapsi dhe mbyllësi i shfaqjes, i cili në këtë moment skenik vjen si personazh dytësor, por në novelë është personazh kryesor. Nuk mund ta vije unë skenë para Raskolnikov. Është e pamundur. Është drejt, është një skenar që e keni punuar ju apo vjeni përkthyer nga një vepër e tjetër kujt? Përkthimi është i të nderuarit Jorgji Doksani, Krim dhe ndëshkim. Për fatë mirë, Dostojevski, pavarësisht se është novelist, romancier,
ka gjuhë dramaturgjike brenda romanit dhe ta thjeshtëzon punën jashtëzakonisht shumë momente që ti do ta përshtatësh për gjuhë skenike. Kam bërë shumë pak ndërhyrje, e kam testuar në publik që a ndihet shija e romanit, sepse gjuha e romanit jo gjithmonë është shumë vepruese. Pra gjuha e teatrit është më vepruese se sa gjuha e romanit. Dhe tek spektatori nuk është ndjerë që teksti është prej romanit, prej novelës. Pra gjuha është vepruese dhe zotria e bën nëpërmjet ndjesisë, aktivitetit, potencialit të aktoresk të mos ndihet as pak që është pjesës dhe shkëputur nga romani. Më përmendët pak më herët ndriçimin që e keni përdorur në të teknologjia ju vjen në ndim për ta risjell në një tjetër epokë apo për të ndihmuar epokën e tanishme të kuptojë dramën e atëhershme që sikur se thot Mariusi është prezente edhe sot. Për gjithë spektatorët Poor Things quhet filmi? Po, Poor Things. Është një film mjaft dramatik, lanthimos. Jam referuar Little shies, Poor Things. Shihet, do më thënë, ndryqimit, njërën se hymë del drita, dhe më pëlqen, jam referuar ati filmin, sepse më pëlqen se të jepi den që e gjitha është si një ëndër, është si pa ko, po është e bukur. Ndo është është e pa motivuar, po është e bukur, do më thënë, të kryon një impact. Dhe kjo teknologjia dritës e ka do më thënë, një nga cmim të jashtëm, të cilën e kam implementuar në shfaqe, dhe prap, është ka rezultuar goxha impaktuese. Të sjellësh dramën në mes të gjithë teknologjisë, është dramë vete? Po, është edhe e madhe. Nuk e di e kuptova sakt, po... Do t'ju them një kuriozitet. Jo, e nisa pyetjen nga përgjigja që lat ju. Po, do t'ju them një kuriozitet. Njeriu nuk e ëndër nuk e shfaqet kur celularin. Se nuk është pjesë instinktive e vetja. Dhe çuditërisht shumë rrallë shfaqen mjetet teknologjike. Kur kemi filluar punën, nuk ka qenë ideja për të dhënë një mesazh apo për të bërë çuditëra apo për të treguar ndonjë gjë të madhe. Një profesor në shkollë estetike na thoshte nëse doni të përçoni një mesazh me një vepër artistike, mos e bëni veprën artistike, shkruani një email edhe dërgojuani shokëve. Nuk është kemi marr përsipër si një detyrë për të thënë që ndodhe edhe kjo. Dhe nuk e kemi larg. Kushdo mund t'i shoh. Mund të mos ta gjesh veten konkretisht në hallet personale të marmeladove. Po ke jeton në të njëjtin ambient, ke po të njëjtat halle, nëse të prek kjo të prek një ngjashëm, ke probleme në raporte me njerëzit e tjerë rreth e përqark, me problemet, sigurisht në atë kohë kanë qenë shumë të forta fetare, po s'do të thotë që ka njerëz që nuk i ndjen pa aq fort edhe sot. Nëse në atë kohë mungesa e teknologjisë i bënte njerëzit më të ndjeshëm dhe të kalohej, sot po ndodhe kundërta dhe po prap për keq, është shumë e vështirë me çdo duket për njeriu të ruajë balancën. Shtesat e teknologjisë po e bëjnë po të pandjeshëm por në krahun e kundërt. Nëse natë kohë ndjeshmëria shkonte deri në një pikë sa të kalonte çdo lloj limiti dhe ftofte njeriu nga pjesa që ndodhte rreth e përqark ti, pjesa praktike, sot po ndodh. Rezultati është i njëjtë, po me një proces në kahje tjetër, fatkesisht. Duhet ta lektu këtë mënyrë mendimi, duhet patjetër ta shohin kush shfaqet sërish sot dhe nesër në orën 20 Teatri Metropol dhe do jetë edhe në 10 orë. Fatkesisht nuk kemi akoma një datë, besoj Gino i di këtë, por e kam unë një datë të programit, kështu që mund patjetër të vini për atë, të punosh me Gino si është. O lërë. Ma thoni mu, do më thonë si a them. Lërë. Këto gjysmat e thinjave i kam nga hi, do më thonë isha më ziosh. U zbardha këto ditë punë. Gjino, pas ka qene vështirë të punosh me Mariusin, përsa kohë që keni bërë ka i shumë presion. Për te isha ka se Mariusin është një aktor shumë i mirë, dhe shumë komod, shumë profesionist, dhe është jetë fungjeri që kërkesën e thithë për njerë dhe vëmë në zbatim. Gjino Musullari, Marius Drami, faleminderit që ishit të dy në studio. Ju mirë pres për para premierës 10-orit, pse jo të flasim edhe njerë për këtë kjo qasje
e artit gjithmonë është e nevojshme për kohën ku jetojmë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju.